po të them ujin fjektova në atë filtr të Albin Kurti, dhe kjo, këto premtime, këto lafe, fjallë, boshe kanë qenë nga vetë këtë ministri, unë e kam votuar dhe vën, dhe për këtë arsye, ka që para 10 ditë një ave, mu ka shkrujt dhe deputeti Armen Muja. Arse Musa nga Mitrovica, që është votues i Lëvizjes vetë vendosje, sot në rrjetin e ti Facebook, ka postuar disa fotografi, ku shihet duke e djegur kartelen e ti të antarësimit në vetë vendosje. Ne do të kemi një bisedë me të, ta pyesim se pse ka bërë këtë veprim dhe cilat janë paknaci që i ka ai drejt kësaj partie. Përshëndetje, zotri Arsim. Përshëndetje juve, sini. Mirë, faleminderit. Atëherë, am tregoni fillimisht se tash sa kohë e votoni partinë vetë vendosje dhe cilat kanë qenë paknaci që i keni pas me ta këto kohë? Po, edhe unë si banor i Republikës Kosovës dhe si shumë të tjerë, ta e 51% shi famshëm, mendova dhe po të them u infektova në atë filtr të Albin Kurti sepse ata vërtet dojnë ndryshim, por fatkeqësisht ndryshimi është kontra. Unë të thëmë të drejtën dykun në mandatin e fundit të gjithë qeverisë, tash këtë mandat që mund në vetëveje, unë e kom ja votën për ndryshim dhe vërtit kam menduar se kjo qeveri do të sjellë ndryshim. Por si do që tjetë, ndryshimi po shihet dhe unë më ndoj që ndryshimi nuk ka, ku ka pa rregullsi, ka pa punësi, ka të nderat rrezikshëm të cilët neve na kanë lënë mbrapa me shumë sfera, edhe unë për ndër të ditës së punëtorit një majë si gjërë sëtë, për shkak se dhe vetëm i papun, unë kam vendosë që sëtë pas 3 viteve të dhënjës asaj kartele nga VVE në Mitrovicë, kam vendosë që sëtë ta shkëpës atë kontrat, po të them ashtu, dhe bëra për shumë pak nëtësi dhe shumë arsye, si shumë të tjerë të ri edhe të reja që jenë të zhgënyrë, por nuk guxoj të dalin në media. Unë kam dal haptas dhe nga sot e tutje, më nuk do t'jap asnjë kontribut sa i përket VVE-s në Mitrovicë dhe gjithë ju. Unë i kam pa disa fotografi që i keme vetë kryeministrin, do thot, a keni pas ndo një premtim nga ana e vetë vendosjes që keni me e gjithë një vend të punës ta shumë shpejt? Po, kem pas një premtime edhe ne si shumica e banorëve të Republikës Kosovës, kemi pas premtime, ne para disa vite kemi aplikuar ndërmarrjen Trepqe dhe nuk kemi mund të hyjmë Trepqe. Vitin e kaluar ke përfunduar në praktikë rreth 6 muaj në Trepse dhe sot asaj dite kaluan 10 muaj na jemi me rrugën, saqë ndërmarrja Trepse na ka mbetur bashkë me nga 300 euro për rreth 40 praktikant. Dhe këto premtime, këto llafe fjalë boshe kanë qenë nga vetë kryeministri, ministri i ekonomisë Arton Rizvanoli dhe disa deputetë e komunës së Mitrovicës, të cilëve ne i kemi besuar dhe ja u kemi dhënë votën si që është Armen Muja dhe Arjeta Peza, të cilët unë ju bëja për nga këtu për arsye se është viti fundit qeverisës kësaj qeverie në pushtet dhe unë mendoj se ata kanë qenë deputetët të parë dhe të mbrëmë nga Mitrovica të cilët mund të marim o votër Mitrovicë, por ka Mitrovica mos të mendojnë se ata do marin vota, dhe ju baje për që ta bëjnë në sesion në fundit, ta bëjnë një fatë sa përkujtim nga guvernin i Kosovës. Po ju e keni mendu datë një maj, tash e disa kohë që me bën këtë akt, do të thotë, që me e djegë atë kartelen. Me nduar si shajë respekti për të papunët dhe ata që punojnë një në kushtë shumë të vështira, ka pak nësi shumë, ka pa rregullsi shumë, si në sektor të punës, si çdoherë për shë ka vrasje, ka dhunime, ka maltretime, ka të cilat nuk guxojnë atë qesin. Ne kemi menduar që të punësohem edhe unë si shumë të tjerë, partia në pushtet i ka kaluar kufijtë e Kosovës dhe ka avancuar njerëz nga Shqipëria i ka punësuar së bashku me shumë aktivistë të tjerë, po thuhet ma mirë me qitën ta vetë me pa, pak nësi që jenë ndajteje, se sa më ardhë dikush e me manipuluar me ty. Kështu që unë e po është arsyeshme të shprej atë zhgënimin, atë lloj protestën time, ato paknësitë e mija, ti qesë vetë personalisht, sepse unë e kam votuar dhe vënë, dhe për këtë arsye, unë e majtë që vendosi vetë, nuk kam interferenca prej e së kujtë,
ose pse ke dalë, ose pse mos del, ose ta dalë. Unë e kam dalë, e kam vendosë vetë, sepse jam i gjenat i pipëm dhe e di qka veproj, qka punoj, dhe për këtë arsye kam dalë haftas vetë. Po ta shetutje, votu e se cilës parti do t'jene? Për momentin do jem neutral, për arsye se unë jam edhe i papun, për momentin do jem neutral, po shpresoj që do të zgjerohet në një kanal i punësimit diçka dhe do të na jepet ajo që ne meritojmë të jemi pjesë në ndonjë punë, diku në ndonjë aktiviteti diçka, po për momentin nuk jam pjesë e asnjë partie dhe mas jam edhe i papunë, nuk e shoh vetëm në parti diçka, në tharmë nuk e di. Po kur i postuat këto foto duke i dje kartelën, çfarë komente ose çfarë fjalë shkeni marr në Facebook ose prej rrethit juaj? Komente pozitive, ka pas komente negative, sa që ka pas njerëz do të për një portal tjetër pak më herët të kam marrë intervistë, kanë shpërndarë rrjetin e tyre social. Kam pas njerëz me emër në shkollë të se i von, domethënë që njëri ka hap rrugë, vazhdojnë një të tjera, domethënë ka raste kur thotë e kanë grej kamën zhak, për shkësën tjetë një ditë e marë, kështë e lofet, dhe për po ma të nuk mena shumë, sa që para dhe ditë një ave, mu më ka shkrujt dhe deputet e rëmën muja, më ka thonë se do të pades në gjykat, për shkak se për i bëndë dë shpiti në e neve. Do thotë, jeni kërcënu për ti? Pa, i ka thonë si dhe kërcënimi, ka rrasë se bëja gjoja se unë po po kom folë kundër i tyre se kom thonë që kam punësuar njerëz, dhe për këtë arsye ka këshyrë më si lloj kërcënimi ashtu do i drejtohem gjykatës, po nuk është problem, për të këtu jam. Po ju si jeni përgjigj? Po, unë i këmë shkru di shka aty, mund të asheni edhe në pas kësa interviste, doja drëgoj shkrimin, unë këtu jam, unë kom thonë që na kanë mashtruar për një grosh të vota dhe na jemi të papun, po unë këtu jam, nuk e lëshej Kosovën për një laftë, një dikuj, kujtë ja, për të të me fërë që ka të do. Regull, falënderi shumë për intervistën. Zëtë mirë, mirë, falënderi. Të gjohëm e të të